أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të përmanishëm në këtë xhami, Allahun e madhërisëm e falënderojmë, atë e madhërojmë dhe prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Allahun e madhërisëm e falënderojmë për të gjitha dhuntitë dhe begatitë që madhëria e tij vazhdimisht me të na gëzon dhe na begaton. Allahun e falënderojmë ashtu siç meriton madhëria e tij të falënderohet. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyjni që meriton adhurim veç Allahut të Dhul Xhelali, i cili është një par rival dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe dërguar i Allahut, me të cilin Allahu i madhërisëm e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pasur të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij për fshija dhe në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, jemi në vargun në serin e dytë apo sezonin e dytë të këti vargu të rëfimeve kuranore. Folëm për Ademin a.s. dhe pastaj ja bashkan gjitëm edhe rëfimin kuranor mbi bit e Ademit a.s. Jemi duke folur për një konflikt që ndodhi mes dy vlezërve, bive të Ademit a.s. Konflikt i cili përfundoi në mënyrë tragjike, ku njëri vlla e vrau vllahun tjetër. Dhe ne fazë pas faze ndalemi në disa momente që të mundohemi të shpalosim atë që na ka treguar Kurani fisnik, fjala e Allahut subhanahu wa taala. Dhe erdhëm të një moment shumë interesant, se si u bë që ky vëlla i tij ta vendosë vrasjen e vëllait vet, si e vendosi Kabili vrasjen e vëllait të tij Habilit. Ky besimtar i devotshëm, i sinqert, zemër bardh, paqësor, mundoj me çdo kusht mja zbut zemrën vllaut të tij ziliqar, agresor, dhunshëm. Mundoj që ti nxjerr në shesh kuptimin e vllazërisë. Se vllazë jemi, një babë, një nënë kemi. Nuk guzon ti aq armik ndaj meje me qenë. Edhe kjo është shumë e rëndësishme për me kuptuar ne si musliman sot. Fatkeqësin më të madhe që kemi ne si umet sot është se ma shumë ushqejm mlef, urrejtje, nervoz ndaj vllaznive ton që smendojnë si na 100% apo na kundërshtojnë neve apo na dëmtojnë neve. Dhe gatishmëria jonë për të bërë armik i tyre është shumë ma e madhe se ka të shmija jo më bu armik i armiqve të vërtet, që në kur gjo nuk pajtohen me neve, kur gjo s'kanë përbashket me neve. Dhe musliman vinë gjami, falen në gjajshëm, një mesele ka ndryshe njëri për tjetrit, ja ka kuptu gabimisht, ja ka e ka në më dhonë cakë, mirë po nuk ka nevoj që ashtë shumë me i shtërngu kam të, edhe i dhënonë dhe sforin për jetë. E të tjetëri kërë shkonë të jo muslimoni me atë silët me kulturët nartë, me elegancë, me fjallë të buta, me atë s'ka armisi, a me vlaun e vetë, bët armisi. Andaj Habili u mundua që këtë agresivitet, këtë urejti, këtë nëfë që kështë e vlaun e ti, të largohje se na fundit imi vlazën nuk guzim na për një mos marveshje të këtil të vritemi me zvete. Tja largon vezvesit e shejtanit. Qëto është punë e jonë o vlazër? Me të gjithë ata që neve në kundërshtojnë, neve në armisojnë,
ndaj neve gabojnë. Ne vazhdimisht duhet me lutë rolin e kujt? Kabilit. Po ajo, a jeni me neve. Rolin e Kabilit duhet me lutë. Në të përnë në përzinë edhe emnat. Ta se dina cili është i miri, cili është i keqi. Kabili është i keqi. Habili është i miri. Ne e sot, si musliman, duhet me lujtë vazhdimisht rolin e Habilit. Jo rolin e Kabilit. Edhe duhet vazhdimisht me përhap energji pozitive. Mirë kuptim, tolerancë, dashni, falje. Vllazën jemi. Duhet me kalu egon ton, veten ton, interesin ton. Duhet mundu me konë gjon. Mësë milon hapsir shejtonit me ardhë me jambush menën mua dhe ty, që na për një meselë të vogël me bo të madhe mu bo armiq, e me haru se na jemi përsëri vllazën, e armiq janë tjetër kush. Ata që na fatkesish me ta sillemi but edhe mirë, a me vllazën ton sillemi ashpër. Këtë kjo, Habili e bënte me dëshirë dhe shpresë që mos vjen deri te veprimi më i keq që mund ta bën. Shikoj, nuk e bëje për vete. Sa ishte i dorëzuar ka deri te Zotit. Edhe i tha, nëse i kujtohet ndesën e kaluam që e përmendëm, nëse ti më vret mua, e zgjat dorën me vret mua, unë nuk e zgjas dorën me Zotit. Domthon, ai ja tha, ai vendimin e kishte marrë. Unë s'kam ndërmend me ty, më u sjell si bandit, si rebel, si agresor i dhunshëm. Jo, jo, unë jam paqësor edhe i dorëzohem vendimi i Zotit, ti bën çka dush. Ama nuk kam qef edhe ti me bo këtë vepër. Jo për shpëtu unë. Jo, po thjesht më zbish ti në grafikën e shejtanit. Më zbish ti në këtë mëkat të madh. E të bosh i pari njeri që vret dikend, e të marsh gjunat e kejt vrasësve pasë e dhe ditë në gjykimit. Se që kejtë të regu edhe ndesën e kalumë. Mirë po, shikoni, shumë është me rëndësi, këtë janë analiza psikologjike që i kanë bo ulemat këtyme dy karakterave, dy protagonistave. Edhe kjo është, për shpara se me dalë Dostojevski me bo analiza, psikoanalizë karaktereve të figurave, protagonistave të romaneve tia, i kanë bo ulemat në tefsirin e tyre duke folë për këta dy protagonista, dy karaktere, njëni i mirë e tjetëri i keqë. Kanë herë, edhe këtë na e vërejmë shpesh në jetë, kur ti mushet njëriju të zemra me urejtje. Andaj, pra themi na kujdes, mos e mush zemrën me urejtje, mos lejo me të mbush këtë zemrën, këtë na momentet caktume kemi hidrim, kemi mblef, kemi urejtje, kemi ama nuk guzon ti me majt gjatë edhe me dzon vena e në zemrën tone. Shprazë e më njëherë. Boshatis e më njëherë. Se kur të mushet zemra jeme, apo jotja me urejtje, me mbleth, me idhnim, ajo pastaj nuk mërvesht. Pastaj ajo nuk marsohet. Nuk drejtohet. Merë shtrend edhe badjava. Foli sa dush, si kur se kemi na disa tonë për disa viseve të caktume, e dimina, filoni për filan veni, si të more shtremt, mësu mëno me dhe të se, s'ka shka e drito. Merë shtremt. Kur, atër, kur zakonisht mendon keq për tjerët, mendon se dikush ja bën me hila ti, se është ishty, pun është, do të padresisht i është marë, haku, e kështu mëra. Me gjitha këto orvatit e sinqerta që kështë Habili ka shivlau të ti, a i kishtë zemën e mushur me mlef me urejtje, a i vazhdon planin e ti me realizu me vrau vlaun e ti. Deri sa edhe vrau atë. Andaj, Allahu i madhërishëm flet për këtë pjesë, atë luftën psikike që e bëjnë këta vlazën me njëri tjetërin. Habili më një anë për ta zmbrafës atë nga vrasja, edhe Kabilin i cili insiston me çdo kush me vrallën e tij. Fa tawat lahu nafsuhu qatl akhihi fa qatala. Emposhti anën e mirë të vetën Kabili, se tash do të thonë me çdo fjalë
Habili krijoi një konflikt brenda Kabilit. Se çdo njeri e ka këtë konfliktin, e ka anën e mirë edhe ka anën e keqe. Edhe kush dominon te unë dhe të ti? Ajo anë që e kemi ushqy ma shumë. Nëse kemi ushqy të mirën ma shumë, ka me dominu e mira të na. Edhe në momentin që kanë minarë dhe zvesit e këqia, e mira ka me thonë, hecë, s'ki vend të këto. Edhe kundër të, nëse ne ushqejmë anën e keqe, kur nga vinë mendimit e mira, kjo keqe ka me thonë, s'ki vend të ki njeri. Veç e keqe ka vend. Andaj Kabili në këtë luftë në brenda vetës e ti që gjithashtu vllau i ti e ndimonte me fitu e mira, fatawat lehu nefsuhu, ju nështrua anës të keqe të vetës e ti për ta vra vllau në ti. Do më thonë, ketë ajo këshil, ketë ajo tolerancë, ketë ajo mirë kuptim, ketë ajo butësi, nuk dhezi të Kabili. Edhe na e shumë ka ndenë biset mes neve, kur flasim me diken që është mbush me urrejtje, me mlef, me paragjykim, foli but, foli amël, foli let, vadjavas, s'do me një hiq. E shefti, aji u ka verbnu, syti ka, man, nuk shef, bilim ju kanë skuqe dhe syt për nervoze. Aji veshti ka, ma është i blokum, s'nin, kur gjon shka i thuti. Po. Ama, është kurdi sa i krejt, me arrit qëllimin e vetë, me bo zulumin. Me bo vrasje, nuk do me një. Andaj, pra shkak ibadetet, dituria, shoqënia e mirë, duaja, dhikri, leximi i Kuranit, këtë të janë ibadete që ndimojnë me ushqy anën e mirë brenda nesh. Mos me leju e keqja me na sundu brenda nesh. Po e mira me qenë ajo që ka me vendosë. Andaj, nëse analizojmë këtë ajet kuranor, fa tawat lehu nefsu katl e khi, tawat, do të e nështroj e keqa të mirën, e trimroj për të botë keqen, ja letësoj vetë vetës me morë vendimin për me botë keqen, dhe ja stolisi, ja zbukuroj vetës këtë vendim. Shikoni, këtë të kuptime i ka kjo fjallë, fa tawat lehu nefsu katl e khi. Do të shpirti këtë rast kur këtë të kjilë si vondovia tërë egoja e ti, ana e keqe e ti, edhe e nëziti, edhe ja letësoj, edhe ja zbukuroj këtë vepër, tha ti, e që mëse ki gale për atë mund. Bëne edhe mësë nalë, se ndryshe nuk banë me bo. Andaj, nga kjo, këto momente që i përmendëm dheri tash, ne duhet të kuptojmë në prizmën e kësaj edhe porosinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili thot la tu'inu shejtana ala akhikum. Mos e ndihmoni shejtanin kundër vllaut tuaj. Se cili prej neve është në dy luftim me shejtanin. Është në konflikt vazhdueshëm. Edhe ne roli jon duhet me qenë që na me ndihmu besimtarin ka shejtanit vetë. Të e këshilu, të bodua për te, të e ndimu, të e përkra. E jo me vëtë kundër të. Të e provoku, të e nënçmu, të e fëndu. Pse? Sepse atër janë imojmë shejtanit kundër vllajt tonë. Edhe fatë kësi shpesh e rëndodhë me neve që ne me vedije, pa vedije, kër e shojmë diken të gabu, në vend se me ndimu atë me dalë piloqit, na e forcojmë shejtanin me ngrejë edhe ma thellë lloçmeshti. Me fundos, me përmbyt, që thimi na këtu shkup me bukulldis në lloç. Pse? Se qasjen e ki gabim. Ti vese me shku, mi a dhon ndimën e shpejt, ose ndimën e parë, ti shkon të vara e prek. Edhe ja pesmeton edhe ma tepër varën. Pse s'di mu sjellë. Ose për shembull ata që s'din me dhëndimën e parë, njeriu për shembull e ka lëndu boshin kurizor, edhe kim me dëshirë ta ndihmoje, tu desh me dhëndimën e parë, do thot me ato lëvizjet e pa matura, me lëvizjet e gabume, do të e paralizon krejtësisht atë lëndumin. Edhe ne shpesh edhe kështu sillemi me njerëzit që gabojnë. Tu desh me ndihmu, po pa dije,
Edhe përsëri them, sikur se kemi thonë shumë herë, edhe do të vazhdojmë ta themi, andaj shumë është më rëndësishme njeriu me njoft fenë, me mësu fenë, me ditë mbi fenë. Se detyria edhe të motivon me shtu punë të mira, po edhe të mëson si mi bo ato punë të mira. Dhe të ndimon me korrigju gabimin kur i ki bo punë të mira në mënyrë gabume. Andaj, për këto dhe shumë arsye tjera, me gjithësit e ilmit janë punët matë mdhaja, matë mira, që mundet mi bo besimtari në kohën e sotit. Se ti donë mja dhonë ndimën e parë, ja jep gabimisht, edhe vëse me shnosh, e bënë edhe ma keqë. Për atë shkak, dhe thot, me gjithë këtë insistim dhe dhau ti për me prek anën e mirë të kabili, edhe me zgju atë, Shejtani i Mallkum nuk lejonte që ai më u kthjell, më u këndjell, më u zgju nga gafleti. Edhe nuk do e ke me lanë sepse e kishtë kap këtë si viktimën e parë. Në shenjë të hakmarit, si që e kina të regu në dresë të kalume, në shenjë të hakmarit në dajkujt. Shejtani. E kishtë e viktimën e parë në shenjë të hakmarit në dajkujt. Në daj babas e ti, dhe ademi të alisa. Me thamë, konflikti është që kur u kriju ademi alisa. E ta shejtani, pia atëherë, parëm do me mija vite, vazhdo në hala mu hakmar, edhe i nuk nalët. Pse është krijes e keqe, është krijes plot shërë, ai kanë vetë vetë hakmarje, që se ka besimtari. Dhe nuk lejoj këtë në asë një formë, do më thonë, me ra në ndikimin e këshillës e vllaut të ti, Habilit, e më zëmbrafës nga vendimi i vrasjes e ti. Por ki shejtani, do të e pengoj kemi ndëgju këshillat e mira, e pengoj këtë mirën me dominu të kaj, vazhdojnë të me vezveset e tia, jashton të mlejfin uretjen, edhe e nxiste dhe e motivonte dhe trimronte që ai me vazhdu deri sa ta vrasë vllahun e tij. Shpirti i tij që dominonte keqja te Kabili, gjithashtu insistonte për me vrap, për muhakmar, se ndjeu veten domthon të poshtruar, nuk u pranu kurbani i tij, nuk mund të marrë qëllimin e vet. Dhe shejtani në anën tjetër humbi tash logjika. Ska logika shëndosh, nuk ka ndikim. E vërteta mos është me rëndësi. Tash me rëndësi është veç hakmarja edhe vrasja e ti. Tjera së më interesën asë pak. Kështu ndodhë me krejt njerëzit kur janë të nervuzum, kur janë plot urejtje, plot në lëfë. A i së mendonë ma larkë. Mirëbe, dhe e vrasish. E pastaj, dhe shkësh në burkë. Shka bonë ti? E vrajt e njerin, e mori gjunahin. Hynë në burg, e la e keq familjen. Hargjove pasurin. Kur gjo nuk zgjidhe problem me vrasjen që e bonë. Vec jashtove vetës problemet, edhe familjes tënde. Mirë po, ku njeri u është plot në lef urejtje që normalisht nuk e ka mush vetë vetën me anë pozitive, a i si menon këto gjo, asë nuk i interesojnë bilëm. A është njësë drejt u dhe skeqe, drejt qëlimit keqe, edhe nuk ka kushe nalate. Kretë këtë luft që kishtë e mbrenda vetës e ti, përfundoj me triumft keqës edhe shejtanit. Triumfoj agresioni, uretja, mlefi, anë e keqe e ti, a ju nënshrua sa edhe normalisht shkoj deri në fund. Thot Muhammed Rashid Rida rahimullahu ta'ala në tefsirin e këtij ajeti. Thot kështu, çka është sa interesant, thot fatawat lahu nafsuhu. Thot dhe e nxiti dhe zbukuroi dhe motivoi vetje e tij Kabilin për me vrar vllahun e tij. Thot nuk kam pa sharrim ma eloquent. Do thot me sqarim më të bukur gjusor se ky sqarim për përshkrimin e momentit kur njeriu e merr një vendim për të bërë keq. Thot edhe kjo ka të bën me psikoanalizën. Muhammed Rashid Rida
rahimahullah ka jetu në shekullin 19. Para mendoni domthon psikoanalizën normalisht edhe më herët, ama të janë çështjet e analizës së karaktereve të njerëzve. Thot edhe un wa inni aktubu al-an. Thot edhe tash kur jam të shkujt tefsir. Wa qalbi yushghiluni an al-kitabah. Thot zemra pengon me vazhdu me shkujt për shkak të efektit që lën ky ajet tek un edhe emocionet që më krijon. Po smuj me vazhdu me shkujt se jam mahnit, jam befasu. E kjo është e përësia e atyre që njohin gjuhën arabe kërë lezin Kur'anin. Për shumë, kjo është porosi tjetër për neve që se njohin për neve. Për juve, se unë, alhamdulillah, e di, për ata që nuk e din arabishtën, se s'mundet me shiu ambërsin e këtyre kuptimeve të Kur'anit e që nuk e din arabishtën. Se në gjuhën Shqipe, për shemull, të kemi gjithë përkëtimin me një fjallë, e cila është shumë ma e thakë dhe shumë me ma pak përmbajtje se kjo, se na thamë për shemë tawat, lehu nefsu tawat, i dhamë 5 kuptime. Që në gjuhën Shqipe së mund është me gjithë një fjallë me 5 kuptime që i bartë në brenda vetës. Normalisht, kur të kishë, kur të avojsh krasimin mes arabishtës me 12.800.000 fjallë, sot, fjallorin e sot shumë, 12.800.000 fjallë, edhe gjuhës Shqipe me 41.000 fjallë. Bën hesap, sa me sa der. Për pjesë të e 12.800.000, pjesë tim 41.000. Sa me sa der. Dallimi shumë i madh. Edhe normalisht që ti plus asaj që fjalët, çdo fjalë pas e mbrenda këtyre 12.800.000-ve, kanë mbrenda një tërsi kuptime që s'mundesh me gjetë në fjalë tjera pasaj. Nëse ja gjenë një fjalë adekuate, ekvivalente, të barabart me te, në gjuhën Shqipe, pasaj jo vetë si banë edhe ato 5 kuptime tjera që ka fjalë në gjuhën Arabe. Andaj, shkështë atët, Shekë Muhammed Rashid Rida, thot, nuk muj me vazhdu me shkrujt prej emocioneve, reagimeve që i ka shpirti i zemra ime kur e lexoj në këtë ajet. Thot inna hadhihi al-kalima. Do më duroni të va përkthej tekstualisht. Kjo fjali që gjendet në këtë ajet, kjo fjalë që gjendet në këtë ajet kuranor, te dullu ala tadriji wa tikrar. Aludon në përshkallëzim, domthonë fazë, nuk ka shku kjo vendim s'është marrë për një herë. Kjo luftë wa tikrar përsëritje fi haml al fitrati ala ta'ati al hasad al da'i al qatl. Se natyra e pastër e tij që e ka çdo njeri konfliktin që ka pas me zilin, e cila zili e thirr ke ket ta vrasë vllahun e tij. Ket tadhlili farasi wal ba'iri sab. Kjo ngjan sikurse procesi të stërvitjes së atit. Që do të thonë ati i egër, kali i egër, për ta shaluar atë duhet shumë punë, se është, e nuk e pranon shalën, se është mësu me shalë, e duhet shumë ko për me zbut, edhe me bo kalë shalë, që themi na. Fejetu me thilu li me një femua uale dhe adet, dhe ku shë kuptën, dhe thëtë, këta dy karaktere përfasojnë bit e adimit, këtë neve mas, unë të këtë na që këtu pari jemi, edhe dhe mund, në këtë filtr të psikoanalizës futemi. Alladhi zeyyana lahu hasaduhu li akhihi qatluhu. Ku njërit prej vllazëve zilia e tij e madhe ja zbukuroi vrasjen e vllaut të tij. Wa huwa bayna iqdamin wa hijam. A kin kët pozit është një hap para, një hap mbrapa. Zdin at shkoje drejt realizimit qëllimit apo të mos e boje kët punë çmtuame, kët punë të keqe. Yufakkiru fi kulli kalimatin min kalimati akhihi al-hakima. Çdo fjalë t'i tha vllau i tij, çdo fjalë të urtë t'i tha vllau i tij, ki e analizon. Fa yajidu fi kulli minha sarifan lahu an yajrim. Dhe çdo fjalë t'i tha ai i mjaftoi atij për me pengu nga krimi. I mjaftoi atij me pengu nga krimi. Wa yad'am wa yu'ayyidu ma fi al-fitrati min sawarif al-aqli wal-qarabati wal-hayba. Andihmoj kin kët proces dy e fjalëve të mençme që atë ke vllau i tij edhe fitra, natyra e pastër. Pastaj mendja e shëndosh, pastaj afërsia e gjakut,
pastaj pozita dinjitoze e Habilit, sa ai me fjalët e mençme më njëherë, Allahuzen, kush fol mençëm, kush fol me dije, me automatizëm imponohet shoqëri. Si janë të barabartë, dy veta të bëma vetë, njëni është i ditur edhe i urtë, edhe fol me mend, tjetëri fol pali dhe fjalë. Me automatizëm shoqëria rrethi thënë, pengojnë filanin, se po fol mençëm. Edhe fjalët e urta të Habilit ja imponon dinjitetin e tij edhe vëllait të tij Kabilit. Shikoni, fjalët e urta, natyra e pastër, mendja e shëndosh, lidhja e gjakut, edhe dinjiteti i Habilit, pesë elemente nuk mjaftojnë me ndal këtë njerëz prej krimit. Nuk mjafton. Pse çka kishte me veti? E kishte zilin, edhe kishte shejtanit. Andaj për me bo kesh nuk duhet shumë. Nuk duhet që më pra qak gjihadi me nefsin është i madhë. Sepse për ta, dhe më shtin kontrol nefsin, me të vërtet duhet shumë punë. Se për me bo keq është letë. Për me bo mirë, është vështirë edhe është zametë. Fë je kirru lëhasët e min nefsi lë emara ala kulli sarifi nefsi lë uame. Thot, e pastaj zilija, dhe dhët, zen vendë, në shpirtin e ti el emara, se besoj që e keni parasysh nësa kategori ndahën shpirtin njerëjut. Nefsul lawame. Kjo është e dyta. E para është nefs emara bisu. Shpirti që të rëndon të keqe. Nefsi. Egoja. Pasioni. Epshi. Ku paraqitet kjo? Në cilën tregim të Kuranit? Ha? Te Jusufi alayhiselam. Kur tha Jusufi, la uberriu nafsi. Nuk e shfaqsoj nefsin tem. Inna nafsa la amaratun bisu, sepse nefsi urdhon ka e keqja. Domthon, është kjo, gjithë ne kemi atë momentin kur na shtin nefsi on me bë keq. Kjo është kategoria e parë. Kategoria e dytë është ajo që tha Sefa, nefs levuame, shpirt qërtus, që ti kur don me bo keq, apo bone keq, shpirti nuk është rahat, të hanë për mrena, që themi na në gjuhën shqipe, në dërgjegja, në mbrenë dërgjegja, të hanë, pse e bona, pse e thash, mësta kësha bon, mësta kësha thonë, nuk i rahat, të dikush e bona dhe gajle se ka, e, a flerat, po flerat, pse, po ti e ranoheve njeri, po i kur gjosë i thash. Se ka këtë kategoritë nefsit, e ka veç atë parë. Nefs lawame, dhe më thonë. La uksimu, bi nefsi lawame, dhe të dhe më kërën, betohem me shpirtin qërtus. E treta, nefsul mutma inna. Shpirti i qetë, i bindun. Ja, ajetuhen nefsul mutma inna. O ti shpirt i qetë, i bindun. E tash, që thot Shekh Muhammed Rashid Ridhaja? Thot, zoni vend në shpirtin e ti emmare, urdhrues në të keqe, zilija dhe nuk lejoj asgjë të kalon atë nga shpirti emmare bisu në kategorin e dytë. Shpirtin, cilin? Lawame. Për cilët më konë hap pas hapi. Tha në nefs e marë e bisu, ishte ajo që u shi me zilin e ti. Edhe ajo dhe keme vazhdu me bokeq. Këtë të pengesa që përmenë në pes, nuk arritë sukses me kalu shpirit i këti nga kjo kategorinë e kategorinë e dytë, që me fillu me hezitua, me bomës me boni gjotë tilë, me u hamencu. Ja, nuk mbetit e para, dhe më thonë me vazhdu me bo, të keqen. Felaj e zalani, jetë nazëani, jetë gjadhebani, hatta jaglib el hasedu kullen minha, u e gjithibu ila taatihi. Dhejri sa dominoj zilija të aj, ki konflikt vazhdoj, dhejri sa dominoj zilija të aj, edhe e ngrehi drejt respektimit të zilisë ti. Pra, pengesat që u paraqiten për me largu nga veprimi i ti nuk ishin të dobishme
për me nal, dhe më thonë, Kabilin nga veprimi ti makabër, dhe i risa, e që drejtë qëllimit e ti. E pastaj, qëka tha Allahu Gjelal, fatawat lehu nefsuhu katle akhihi, shpirti ti e trimroj për me vrahu Allahun e ti, dhe qëka ndodhi? Fe katalehu dhe vrahu. O shumë interesant, se, përmëndo, sikur si jenë teatër, apo jenë kinema dhe shef tash film. Zakonisht romancierët, shkrimtarët, kur shkruajnë roman, këtë çdo elemente që na tash kemi nxjerrë prej këtij ajeti kuranor, ata domethënë shkruajnë ka 3-4 faqe këto detale të vogla. Dhe normalisht masi i bëj ka 3-4 faqe të këto detaleve, tash nanën te mënyra e vrasjes. Edhe pjesën më të madhe të romanit e kalojnë tek mënyra se si e ka vrarë. E kjo është e kundërt me atë që e bën Kurani. Kurani nuk e intereson se si e ka vrarë, me çka e ka vrarë. Thot veç thas, veç shkurt një fjalë. Fa qatalahu dhe e vrarë. Dhe e vrarë. Pse do t'i përmendim arsyet pse Kurani nuk u ndal me të na shëruar neve tash me na bëu filmin e qartë pjesa e vrasjes. Se si a vlen, se kjo është krim, është mëkat, është zullum, është agresion, edhe na nuk kemi nevoj me ushi veten me skena negative. E kjo është një loj porosie për ata djemëteri që janë para përqenë me shiku u filma horror, me maltretu vetë veten, me shti veten dhe më thonë në sfitë, me trishtu vetë vetën. S'ke nevoj. Nuk ki nevoj, ki nevoj me kjo një qetë, i rahatëshëm. Andaj, kret kjo pjesë teatrale, ku arriti kulmin e vetë, përfundoj me një fjalë, fekat e lehu, shkurt, këput, e kaloj i vrasën, hiq nuk e përmendje se, qysh, tek, qka përdori, tek përdori, ku i ra, si i ra, hiq. A derdhe gjaka, as derdhe gjaka, kun një sens përmendje, ka veç e vra. Mirë po, e përmendje qka fitoja me këtë vepër. Kaloj për kësaj, e vra, u kësos. Krimi u bo, gjuna u bo. Fa asë vaha minë el khasirin, e u bo hombo si ma. Që kjo është problemë. Kjo tjetra së është ma më rëndësi. Andaj ulemat kanë thonë, pse Allahu i madhërishëm, shikoni, kjo është ajo që neve në mungon në lezimin e Kuranit. Qasje analitike. Lezim analitik. Të ndalë, jo në gjithdo fjalë, jo në gjithdo fjalije në gjithdo fjalë, po madje edhe në gjithdo shkrojnë, edhe në gjithdo pikë edhe prejse, du të mundalë në Kuranë. Se kretë janë me mesaj, nuk ka gjënë, kuran, që se ka mesaj në vetë, edhe shkronjat, edhe preset, gjënë në arabe s'ka preset, dhe më dhënë kuran, për të thamë, gjdo sen, gjdo detalë, është i rëndësishëm ati. Andë e cilët janë urcit, pse Allah i madhëshëm këtë skenë të krimit, e përfundoj me një fjalë, e vrau. E para, thotë, sepse Kurani dëshiron të mos ndalimi ne në detaljet e vrasjes së vllaut, vllaun e vet. Sa është punë e mirë. A është punë e mbar. A është për të krenu. A s'ka kush lavdërohet në këtë rast. Punë e keqe. Punë tek qia mos i përhap. Problemin më të madh e kemi ne muslimanët sot, që kur na vjen një lajm për diken, për shokve, miqve, dashamirve, familjarve, kushive, kolegve, i keq, e dini sa zamet e kina me mojtë në barkë? Të hampi mrena. Të kam rinë i lajmë i keq për diken, paja ka zudikujt së mund është me nejtë. Për mirë për shka konte, a do në më gëzuti me ta? A kemi e gëzua atë që kemi ka zua? Kullë e farhajri s'ka. Andaj, lajmet e këqija nuk banë mi përhap, nuk banë mi publiku, nuk banë mi për cjellë. Edhe nëse ne, unë edhe te, arim, që këtë na vinë lajmet e këqija për tjerat, mi majtë neve në barkun tonë, më sveqit jashtë, gjihadin me nefsin ta në kifitu.
Ama edhe unë edhe ti, nëse në vjen një lajmë i keqë për diken, edhe se në mojnë në barkë, pa ja kalzu dikujtë si në lona, ta dishtë të gjihadi me nefsin tanë se ki fitu. Andë e Kurani nuk dhe hapsir, hiq mu marrë më këtë punë gjëre gjatë. Nuk e meriton, as mu nalë, as me të regu detalet, hiq. Pse, gjuna, gabim ka ndodhë, edhe mjafton veç me të regu se e vrao, hiq pahin detalet. E dyta, Kurani nuk donë që të nëmbetet në kujtesën tonë, kër ne lezim këtë rëfim kuranor, momenti i vrasjes. Se nuk është qëllimi kjo. Qëllimi është ajo para që e sharum në pak ma detalisht, edhe ajo mas, se kush vret, hump, nuk fiton. Që kjo është më rëndësi? Më rëndësi është ajo para dhe mas. Kjo është më rëndësi? Ane mëse majti menën ati. E tash, na kur flasim për Kur'an, për të rëfimit kuranore, si kur se e kemi të rëgu edhe të Ademi a.s. Gjematit, zakonisht i shkon menja të do detalet përënsishme. Po që kjo, si ke? Po, se ka përmenjë për Kur'ani. Ama une kum një për dikuj për gjallave. Kini ama e nuk është as me fjallë të zotit, ma jetë kuranor, as ma ditë sakt për nga meri së Allah. Ata e në Israeliate. E na kena folë për Israeliate të fillimin e rëfimeve kuranore. Se nuk mund është kemi ndërtu qëndrime dhe konstatim edhe pasqyrë të plotë ndodhive historike islame me israeliate, sepse ato nuk janë binqëm edhe sigur të vërteta. Po ju ka mundësime kënë të vërteta, ka mundësime se kënë të vërteta. Andaj, Kurani dhe të nuk lejon që ta kemi në para vetës këtë skenë të plotë e të në merë preokupimin tonë e pastaj i Zotë i nërëjtë botë modelë i joni, i keqë. Andaj, na e kemi thonë shpesher edhe shumë më nësi të përsëris për të kuptu. Nuk banë. As hoxalart, as gjemati, as me fjal, as me shkrime, me i publiku këqijat, dzezat, që bonë shoqërinë tonë. Nuk kemi drejt, jo me folë këndër të këqijave, që ka bonë. Ama jo me i përshkujtë, një djallë, një burë, e kishtë e bo një keqe, që kështu që e më hitash detalët, i ketë keqes, si film një të regu njerëzve. Sepse të regu e shembuj të këqit që kanë bo njerëzit, ti atyve të doptive, u jep nëzitje, edhe u jep përkraje indirekt që edhe ata, nëse bëjnë një të keqe si ki, s'kanë në të partë, asë kanë mi qenë të fundit. O është gjë, që e pas ka bo dhe dikush tjetër për para. Andaj, rëfimi i tregimeve të liga, amorale, të këqia, të hajnive, të djedhive, të mashrive, me shembuj, me detale, me muhabetet gjata, si pralla, si tregime, nuk banë. Sepse në përmes kësaj ti i normalizon dukurit negative. Ndihmon të këqit, ose ata që janë fazën e dytë, asë që asë mirë, me e botë keqë me thonë se e paska botë dhe diko qërë para mu pëse o së të bëjë dhe une. Nuk kanë ashtë shumë e keqë kjo punë. Edhe përhapje e rëfimit të regimeve të veprave të ligat tia që i kanë botë dikush në këtë ko edhe tash delti thu valla bem ka të regun njoni për një rast shumë interesant qa keqë kështë e bo e kështë e bo kështu e kështu e kështu gjysëm ore për shku në dodin që kanë dodhë. Dikush normalisht këshilohet me atë që ndëgjon, ama një pjesë tjetër gjithashtu motivohet me bo si e ka bo dhe aj. Andaj, Allahu dhe kërë thëtë Kur'an në surën Nur, inë në ledhine ju hibbune e në të shia alfahisht e fil ledhine amenu, ata që duan të përhapet i moralitetin në mesin e besimtarve, kanë thonë duke i përhapë rëfimet e veprimeve të gabuarat të njerëzve në publik, është përhapjet i moralitetis. Ndë nuk banë. Edhe këtu, Allahu i madhreshëm në dha shemull praktik, se tha veç e vrao, nuk u nalë aspak në mënyrën se si u vraaj për mësmekon model për tjerë. Tre, wa ka enë lë Kur'anu jeduuna ilë l'iktifa bi ikhbari hu anil qatil. Mjafton, thot Kur'ani, me të regu veç se u vrao Habili. Pahin detalët e këti të regimit dhe panalon neve hapsirë me hynë detalët e këti të regimit, pse
sepse neve nuk duhet me na interesu krimi i tij, po duhet me na interesue pozita e atij që bën këtë krim. Çka fiton në dynjë dhe çka fiton në ahiret. Edhe Allahu dhe tregoi këtë se ai është min el khasirin, është i humburi. Dhe s'ka dyshim se vrasja e vllaut është humbje absolute. Vrasja e vllaut. Pra çka nga kjo edhe njëherë duhet na bëjmë një apel. Në shoqërit tona shekullit 15 hijretit, shekullit 21 që nga lindja Isaut a.s. Edhe pse themi na jemi në shekullit 21, jemi shoqëri e zhvilluar, civilizuar, hala ka njerëz që vrit, që vret vllaun e vet për një pllam tokë. Hala ka dy vllazën që vrahan me zveti për pasuri. Hala ka fatkesisht vllazë që rihen për bagëti, edhe vritën për bagëti. Edhe ka vllazë që rihen e vritën për fëmijë. Fatkesisht ka. Elhamdulillah nuk janë shumë kohën e fundit. Nuk janë shumë. Ama ka. Edhe andaj, kjo rëfim kuranor e jep edhe këtë mesaj. Kushdo që e ngrit dore me vra vllaun e ti për gjëra banale, për gjëra të dynjas, ai është i humbur. S'ka fitu kur gjo që ka vra vllaun e ti. Ama ma ka marrë tokën, ama ma ka marrë pasurin, ama ma ka marrë trashëgimin, ama ma ka marrë krejt këto nuk vlejnë kur gjo në krasim me krimin tanë që e bënd ti kur e vret vllaun tanë. Se nuk arrin qëllim, kur një farë qëllimi me vrasjen ti, përveç që ja plëson qefin shejtanit edhe ja plëson qefin do më vetë vetës, e pëshit tanë. Kur gjësë fiton për jasaj? Andaj Allah u gjashë, ata fe asë baha minë lëkhasirin, u bo humbës, humbës absolut. Humbës pa kur një farë fitimi në te. Pse ishte kjo humbje e plot e vërtet? Ulemat kanë thonë për shumë arsye. E para, se humbi vllaun e ti. E kishte një vllau tashmë se ka. Është i 90. E dyta, e humbi familjen. Ma kërkush nuk e danë familje atë që ka vra vllaun e ti. As baba, as vllazni tjera, as motra tjera, kërkush më nuk e danë. Ma ti je i leqitëm që themi na për familjes. Tre, e humbi kuptimin e domethënies së vëllazërisë. Domthonë, vëllazëria është pigjërave më të mëdha në dynjë. E ti me shkel këtë atë lidhje gjaku që ke me vllahun tan për një interes të vogël edhe me pas guximin me vrah vllahun tan, s'ka më të kur gjë pesaj. Katër, e ka humbë këtë kuptimin e njerëzit dhe humanizmit, si është mëshira, dashuria, toleranca, s'ki spat asë mshirë, asë dashuri, asë tolerancë, dhe e vëllot të jende, s'ka me taj pik njerëzimi, pik humanizmi. Pes, e ka umë vetën e ti, së mbot më rahat aj që vret vëllaun e ti, e ka umë pjecin e ti, e ka umë lumëturin e ti, s'ka më lumëturi për te. Se vazhdimisht ka me ju ardhë në kujtes vrasja vëllaut ti. Gjasht, e ka umë jetën e ti, s'ka më jetë pozitive për te, s'ka jetë me kuptim të mirë për te. Jetë e ti është bo jetë e keqe, kriminel, është bo jetë, dhe më thonë, që zulumqar, agresor, shtat, e ka unë bahiretin e ti, se të ka bo një mëkat shumë të madhë, që ndëshkimi ati mëkat është gjehenemi, është, dhe më thonë, e ka nxjerë vete nga rahmeti Allahut dhe gjenit e ti, drejtë ndëshkimit dhe zjarëmit të gjehenemit. Tetë, e ka humb historinë e ti, se ka përfundue, në mëket atë kalumin e ti, e ka përfundue me qka? Me vrasja. Edhe është bon model, edhe shembul, izullumit, agresionit, padresis, vrasjes, para mëndo kur ka ndodhë kjo, para mija viteve, hala nësot e përmendim, si të keq. Edhe është pratë që është porosi shumë e madhe për mu dhe për ti kujdes, me qka e përfundon, jetën, kujdes me çka e përfundon karrierën, kujdes ta dish kur dorëzohesh,
Shumë është më rëndësishme se ka më të metë një histori. Fundi jot i evidentum. Dhe andaj njeriu para se me marr vendimet në një duhet të konsultohet me të diturit, me të mençurit, me të përvojës. Nuk ban vetë me marr vendimet më loja, se kanë mi kushtu. Këtëve kanë mi kushtu, ama si dhe mos ati që e merë vetë vendimin e ti. Andaj këto tetë kuptime, i ka kjo ajet fë esbaha min el khasirin dhe u bo për i humbësve. Këto tetë lojet humbjeve, i ngërthen vetë vete kjo fjarë. A shëf shka është Korani? Tashna, që këtime une, pa të qef mundal të se cilën një nga një pak ma shumë, për të edhitë se veç kohën e kemi ka fundit, i ka përceva veç tu i përment, ama të tetë pika mundal dhe mi analizu, janë, do thotë, një orë fjarë, minimum. Një orë bisedë. Këtë të kuptimet, i ka fe asbaha min el khasirin, dhe u bo për humbësve, përshka këse ju përgjith insistimit nefsit të ti e marë avisu edhe ju përgjith dëshirës e shejtanit për me vrav laun e ti edhe me përfundu karjerën si një vrasës edhe me i fitu këto humbje të shumëta të lojlojshme që i fitoj këj njeri me këtë veprim të ti. Normalisht se për këtë shkak se humbje ishte e madhe edhe ishte momenti i parë i vrasjes, Allahu i madhveshëm shka tha, wa min ejli dhalik, për shkak të kësaj. Këtëb në ala bëni Israel, e kemi bërë rishtë bitë e Israelit, ennehu men katele nefsen, bi gajri nefsin, sa e që evret një njëri pa të drejt, a u fesadin fil ardh, apo bënd qërudi, zulum mi tokë, fe ke enne ma katele nase gjemian, e ka më katin si kurse këtë njëzit mi pas vrasë. Se pse ti ki vrat një, si ki vrat 8 miliard. Si ka mundësion nëse vras një me pas gjunaj, si mi vrat 8 miliard sot. Një dhe 8 miliard e janë njëtë. Nuk është njëtë matematik. Nuk është njëtë, një me 8 miliard. Ama, dhe do ti që ke vrat një, me gjithë këtë betej mrenda vetës tënde, ku triumfoj e keqa, ti me të dhonë mundësia e vrat edhe dytin, e vrat edhe tretin, e vret edhe të dhejtin, edhe të pes dhejtin, edhe të një qintin, edhe pes qintin, edhe të një mitin, edhe pes mitin, edhe dhejt, edhe, këtë i vret me të dhomënësia. Njëherë është problem me vrasë, si të vrasë ishë masene, fillon me të normalizu. Andaj Allah o thënë kuhan, përshka kësaj, këtë kësaj që të rëgumë dhe rita është luftës mbrenshme që kishtë e kabili dhe nëzitimin, nëzitin e shejtanit për të vrav laun e ti, e kemi regjistrua se kush e vret një njeri, si kurse me vrat këtë njerëzit, u amen ahja ha, fa ke enna ma ahja në nëse gjemin, dhe aj që e shpëton një njeri, e ka shpërblimi, si kurse me shpëtu këtë njerëzimin. Pse? Se këtu të ka të bënë me karakteret, që forëm fillim. Karakteri i mirë, karakteri keq. Karakteri keq, do më dhonë, përherë ka me bo keq. Karakteri i mirë, përherë ka me bo mirë. Nësi i pëtë mësia me shpëtu njëherë, njëherë ka me shpëtu. Nëse i bët mësia 10 herë, 10 herë ka me shpëtu. Nëse i bët mësia 1000 herë, 1000 herë ka me shpëtu njerës. E ta shpëtimi njerësve, përveç shpëtimit fizik, biologik, është edhe shpëtimi shpirtënor. E këto është detyra jonë që na me ndihmuë me shpëtu njerëzimin, edhe në aspektin fizik, biologik, edhe në aspektin ideologik edhe shpirtënor. Që fatkeqësisht ne muslimantë, kjo është detyra jonë. Me këtë detyrë neve në kanë ngarku Allahu dhe gjelar. Fatkesisht ne këtë detyrë njërën matë vogël, matë dopt jemi të e kry. Dhe jemi aq indiferent në përcjellën e këti mesajit edhe në zbatimin e kësaj detyre që është për të habit. Pse neve me në mëngu entuziasmi, me në mëngu vullneti, me ofru shpëtimin, me ofru litarin e shpëtimit njerëzve që pëmbyten në kënetat e epsheve, pasioneve dhe shmendurive të ndryshme ideologike që përhapën sot në botë. Është për të që ditë, të e pasti këto këshila, këto argumente, këto fakte dhe mendet në skaj, mësë më përzi hish, shka të dojnë e dëbëjnë, është të qëdishme, dhe më ne se kemi kuptue misionin dhe detyren me të cilën në kanë ngarku Allahu subhanu dhe neve si muslimat. Ajo që na të afrojmë litarën e shpëtimit njerëzimit barë të mështetë në porosit e Zotit dhe porosit e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Normalisht, kure vrau
mbeti gjenazën mbi tokë. Kur e vrau kjo hapit, edhe tani s'dike çka me bo. Sepse për herë të parë, po vritej një njeri, e Allahu i madhrishëm, qoj një krijes, me amësu këty vrasësit, se çka do të me bo me këtë gjenazën, ku formën e vllau ti, atë që ka ndodhë pas vrasës ti dhe mënyrën se si ka ragu kabili pas e ka vrau vllau në ti, e shalim në desin në arshëm, insha Allah tëra, duke lutë Allah në editë të dobishme dhe veprat mira, në e sinqeret në fjarë dhe vepra, dhe ashtu se kërë në ka bashkuar në këtë gjami, prëmsuar të rafime kuranore dhe porosit për nga meri sallahu aleyhi vësallam, Allahu na pasuroft me dije të dobishme dhe na shoqëroft me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam gjatë të firdevsu wallahu taala alam sallallahu ala muhammedin wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.